A keni ndëruar gjithmonë të hani si balen, por të dukeni si ngjall? Keni provuar lloj-lloj dietash dobësimi, por s'keni rënë asnjë gram? Jeni larë me sapuna dobësimi dhe keni pirë çajra dietik? Boll me kaq! Ju prezantojmë produktin që do bëj magji në trupin tuaj! Suflaqi dobësues! Ky suflaq magjik ju bën të humni kilogramet e tepërt. Po, po! Pitja e përbër nga fibrat e artiqokës ju ashkrin dhjamin në një mënyrë fantastike. Unë qarë s'kam berë për të dobësuar. Ore mu lërua nena në për palestra, me ato kremrat e dobësimit, me ato shampot e sapunra, testra e në shqare janë ato, asë rash asë një kile, biles rash e në depresion. Me këtë suflaqen e dobësimit, kam rrën 12 kile një avë, edhe asa të dua. E pa besueshme, apo jo? Por nuk mbaron me kaq. Suflaqi dobësues nuk ka limit konsumimi. Kjo fal formulës së përpjestimit të drejt. Që do me thënë, sa më shumë të hani, aq më shumë do bini nga pesha. Por kujdes, nëse doni të maksimizoni rezultatin e suflaqit, duhet ta konsumoni shtrirë. Shkencëtarët tan kanë zvoluar se pozicioni shtrirë e bën trurin tuaj të mendojë sikur jeni në gjumë, jo sikur po hani. Shikoni sa i shëndetshëm ishte ky djalosh përpara se të konsumonte suflaqin dobësues. Shikoni si është tani? Çfarë linjash? Ideale apo jo? Me përdorimin e suflaqit dobësues, ju do të eliminoni yndyrnat, migrenën, osteoporozën, majasellin dhe syrin e keq. Mos vononi, porosisni tani. Ju garantojmë që do të shihni rezultate maramëndse. Për të gjithë ata që duan të humbin kilet 2 herë më shpejt, vjen versioni Doppio Pite. 2 herë më shumë shije, 2 herë më pak kile. Suflaqi dobësues. Humb dhe fito. Kujdes, ky produkt ka efekte anësore. Para se ta konsumoni, duhet të pyesni mjekun tuaj dhe ai të pyesë mjekun e vet, se ne nuk mbajmë përgjegjësi dhe nuk na ruhet. Efektet anësore të shkaktuara mund të jenë diare, anemi, marrje mendesh, të vjella, humbje kujdese, koll, shtatzani, leshmanioz, kokëforci, ndrim personaliteti dhe vdekje.